balcony. Of your life. Que sime, përqin e gjash vjetorin, e shpallis pamërsis, ditës së flamurit. Jërë të pari mirë rama, dhe mirë se jemi bashku, për të këmtu së bashku, 106 vjetorin e pamërsis, festën e flamurit. Nuk ju thashtë mirë se keni ardhë, për sy se jeni në shpinë tuj, në vatërën tuj, që është të gjithë shqiptarëve, e të gjithë vatëranë, dhe se gjithë shqiptarët janë vatëranë. Kemi flamur të bukur, dhe nësot në këtë dit, i shprejmë dhe mirënjohjen dhe respektin dhe të neburave, si Kastrioti, Ismail Qemali, Isa Buletini, me djemë të ti, Qërqis Topulli, të Gjërluli i Beqanit, dhe sa burrave të tjerë, me emën të madhë, por dhe aty në njërëve të tjeshtë, që kishin një emën të bukur, emërin Shqiptar. I falenderojmë ato heroj, për këtë flamur të bukur që në lanë të rëshikim. Flamur që në bënë krenar, flamur që në kujtonë, dhe unë të dalë pak jashtë tre ditë si cush, se ne këto heroj të t'i kujtojmë gjithmonë, por menoj unë, se nuk duhet harojmë edhe ato fjalë paket, zemër madhe, nënat e këtyre herojve, që i dhanë jetë, që i dhanë dashurinë për Adveun, që në gjinën e tyre i ushqyen me dashuri për flamur dhe për Adveun. Mendoj që është punë e drejtë dhe e denjë dhe e drejtë shprehim mirënjohje dhe respekt për këto gra. Por në këtë rast nuk mund të ri edhe pa përmend ato gra dhe vajza heroina që i ngritën lartë figurën e femnës shqiptare, që i përballun të merret e kampit të famkeqë të Pelenës, dhe që i ngritën figurën e gruz shqiptare në ato nivele që duhet të krenohemi të gjithë si kohë. Ne duhet, është koha, ne duhet të nderojmë kujtimin e gruas shqiptare, që lindë vatran, që lindë shqiptar, që lindë atë mjashar. Të gëzonin kërkën. Faleminderit. Dhe tashti mund të fillojmë me programin. Falim, po. Tështi të filloj me hymnin kombëtar amerikan e kombëtar shqiptar. Dhe pas tyre të kemi të kemi ata që nuk janë të usat me ne. Patran dhe familjar të shabjem të gjithë. O, më falë. Tështi, besoj se meritojmë të ngëri amerikan për ndërë të flamurit. By the dawn's early light, what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there.
breeze on the tower is still, as it fills the evenings, half conceals, half discloses. Now it catches the gleam of the morning's first beam. In full glory reflected, now shines on the stream. 'Tis the stars and the banner, for long may it wave o'er the land of the free and the home of the brave. Oh, just be it ever a free man shall stand. Nebaştı Gürtmay Nimnut Heştiye para veteranı që si kemi sot më disnesh dhe të afërmit dhe dashamir tuj që më mojnë këtë darë sotene. Ju falem derit. Duhesh që në fillim për ma mirë vëmë se kur të falenrojmë klerikët tanë të nërëmë, që më nërëmë sot me pjesmarjën e tyne, leftojmë Zotin Imam Edin Gjoni të thotë lutjen e rastit. I nderuari kryetari i Vatrës, zotri Dritan Mishto, të përndeshmit koleg Don Pjetër dhe Father Nathan, të nderuar zonja dhe zotrin, vëllezër dhe motra, mirëmbrëma dhe urime festa e pavarësisë. Në këto ditë dhe ne të festës tonë më të madhe kombëtare, ku qëndrojmë dhe flamurit të përbashkuar me një zemër, me një dëshirë dhe qëllim, përkujtojmë ditën e vjeshtës së vonshme të vitit 1912, kur etërit tanë të udhëhequr nga Ismail Qemal Bej Lora firmosën deklaratën e pavarësisë të shtetit të Shqipërisë dhe ngritën në Vlorë flamurin kuqezi me shqiponjën dy krenare në tre. Shpallja e pavarësisë së Shqipërisë vjen si fryt i përpjekjeve vëllazërore të shqiptarëve anën mban tokave të tyre etnike, të cilët në realitet të i kalonin kufit në të cilë Shqipëria do të mbetej. Një herëzi, kontributi në realizimin e këti projekti do t'i përfshi një loj edhe ata që fizikisht nuk ishin prezent në Vlorë ditën e shpallës së pavarësisë, por të cilët derdhën mundin të palodhur dhe të palodhshëm për ta realizuar atë. Dhe kjo përpjekje gjithëmbashme, ky akt monumental në historinë tonë kombëtare, si asnjëherë më parë,
parashet kulmin e asaj që Hegeli në filosofinë e vet idealiste do ta quaj vetdisim dhe vet realizim, vet artikulim kombëtar të një popull. Si figurë fetare që jam, nuk mund e mos të më gjepsen faktit për rolin që patën figurët fetare në këtë vet realizim tonin kombëtar. Krasë Veqi Buaras dhe Ferit Kokopolës, si figura eminente fetare me këtë rast, veçanërisht kisha përmendur dy prej tyre figurave. Myftiun Bebi Efendia Gollin, apo Bebi Dibrën, dhe Dom Nikol Kaqovën. Që të dy... Që të dy ata jo vetëm që ishin në radhën e 40 ca të firmosurve në deklaratën e pavarësisë, por roli i tyre shkoj shumë më tej përse kaq. Dom Nikol Kaqori u vendua në kryetari qeverisë të përkohshme të Vlorës, ndërsa kryetari Pleshnis apo i senatit me propozim të Luiz Gurakuqit u emrua dhe bie Efendi Dibër. Është shumë interesante se të dy ishin Dibran. Prandaj, unë nuk mund të shmangëm komenti që sikur unë dhe Dom Pietri, që të dy vim nga Ulqini një herëzi, nëse disi me mrekullit të Zotit do të na jepet mundësia të mbartemi në nëntorin e vitit 1912 në Florë, me respekt të madh ndaj këtyre dy figurave që i përmendëm, por unë mbaj shpresë se do të dy poste të t'i merrnim Dom Pietri dhoni. Në të vërtetë atë çfarë dua ta them është se për ta mbajtur frymën kombëtare të nëntorit të 1912, pa dyshim që është të më rëndësi që ta ngrisim flamurin kuqezi në këto ditë festes, qoftë në vendindja apo kudo jashtë. Dhe kam përshtypje që çdo bi dhe bie shqiptare që ngre flamurin e bën këtë me të njëjtin zell dhe sentiment, pothuajse ngritet për të herë parë në Vlorë. Megjithatë, është po aq më rëndësi ta afirmojmë dhe ta ngrejmë vazhdimisht sentimentin e vllazërisë, i cili dominonte në mes shqiptarëve në ditën e shpalljes së pavarësisë, pa dallim fisi, treve apo feje. Një herëzi kjo frymë e vllazërisë duhet mbrojtur, kultivuar dhe respektuar po aq sa respektohet ky flamur, nga se kjo është ajo çfarë në realitet e ngriti këtë flamur dhe ajo çfarë solli këtë pavarësi. Dhe si Ismail Bejshemali tha, e ardhmja e Shqipërisë është sigurue. Ju porosis duke u mbështetur fatit të atë të punoni bashkë dhe si vëllezër. Lut Zotin e madh të ndihmojnë edhe në këtë drejtim. Zoti e bekof Shqipërinë dhe popullin shqiptar kudo që të jetë. Zoti e bekof këtë vend dhe këtë tokë për cilën Zoti e ka lidhur fatin ton si popull dhe si kom. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Zoti ju bekoj gjithë dhe juve të cilët sonte jeni këtu. Urime festa pavarësisë, ju falënderoj. Faleminderit Imam për fjalët e bukura dhe të ndjeshme që ju thanë. Dhe tashti do ftoj moderatorën e kësaj darke, gazetaren, veteranen, profesionistën Mariana Burku. Mi mbroma vëllezër dhe motra, gëzuar festën e pavarësisë, unë vazhdimisht preferoj që të bëj një urim për shqiptarët, paqim sa më shumë pavarësi nga e keqja. Dhe mua më vjen shumë mirë që Vatra e ka shfrytzuar këtë natë për të takuar me një autoritet atë të informimin e dosjeve, sepse duket sikur akoma ka diçka që na mban peng dhe na mban lidhur me të keqen tonë më të madhe, komunizmin. Gëzuar. Pa humbur kohë, dua që të përfitoj nga ky rast për të ftuar, për të mbajtur fjalën për shëndetë, kryetarin e Vatrës, zotin Dritan Mishto. Faleminderit. Të nderuara zonja dhe zotrinj,
të nderuar klerik, të nderuar zonja Sula, të nderuar përfaqësues të organizatave të komunitetit, bashkëkryetar të darkës, zoti Lek Mirakaj dhe Dritan Haxhia, të dashur vatran dhe bashkëndetar, në emër të Federatës Pashqiptare të Amerikës Vatra, kam nderin e lartë ju uroj gëzuar festën e flamurit dhe rroft pavarësia jonë. Ne në këtë sallë jemi dëshmitar se si federata jonë feston në mënyrë të pandërprerë për 106 vite radhazi festën e flamurit. Komuniteti shqiptar është zgjeruar me shqiptar nga të gjitha trevat. Dhe ne, Vatra, ndjehemi shumë mirë që kjo fest festohet gjithandej, por në asnjë vend tjetër. Kjo fest nuk ka vlerë historike dhe emocionale se sa këtu, në Vatrën tonë të dashur. Ndaj dua t'ju falenderoj nga zemra dhe t'ju shpreh mirënjohjen më të thellë që sot ju keni lënë punën tuaja, kohën tuaj, familjet tuaja për të ardhur dhe festuar bashkë me ne. Jam i lumtur dyfish që sipas traditës 106 vjetare, klerikët tan janë të pranishëm dhe dua t'i shpreh respektin tim më të thellë Don Pjetër Popajt, Imam Edin Gjonit dhe uratës sim të dashur Hiromont Nikodim, i cili do të vijë shpejti se ka një shërbesë vetare. Kjo prezencë klerikale shpreh më së miri mbajtjen e amanetit të parëve tan dhe të mirë funksionimit të Federatës Vatra, respektit dhe dashurisë të ndërsjell për njëri tjetrin. Të nderuar vatran, simpatizant dhe mbështetës, ne jemi këtu për të nderuar flamurin ton, për të mbledhur rreth Vatrës, ne të gjithë duhet të mendojmë për rritjen dhe fuqizimin e kësaj federate, e cila përveç se është nderë mbi nderi kombit shqiptar, mbetet akoma sot i vetmi autoritet moral më i fuqishëm në botën shqiptare. Ndaj ju deklaroj publikisht se ne kemi hapur dyert për të pritur të gjithë shqiptarët, të gjitha organizatat dhe grupet e ndryshme që të vinë të antarsohen, të kontribojnë dhe të ndihmojnë Vatrën, pasi në këtë formë ne shprehim respektin më të lartë për etërit tanë Nolin dhe Konicën dhe respektin më të madh për veten tonë. Ashtu si në kohët e shkuara, kur Vatra ishte në ballë të zgjidhjes së hallave të shqiptarëve, edhe sot të bashkohemi, të jemi një grush i fort për cilin do që e sheh vendin tonë, Shqipërinë e dashur dhe të gjithë vendet që janë shqiptarët si një plac për t'u grabitur. Të dashur vatran, kohët e fundit disa individve e kualindur një dashuri e madhe për Federatën Vatra. Por ja që këtë dashuri nuk e shprehin duke na u bashkuar për të dëmuar në zgjidhjen e problematikave të mëdha që ka kombi shqiptar, që po i marrin frymën shqiptarëve. Këtë dashuri ata e shprehin duke hedhur balt, balt mbi Federatën Vatra. Por Vatra, të dashur vëllezër dhe motra, është udhëtari që nuk do të ndaloj kur rrugën e saj në misionin historik që është ngarkuar. Wilson Churchill ka thënë një shprehje, të cilën unë e përdor shpesh. Në qoftë se udhëtari do të kthej kokën pas lehjes së çdo qeni, nuk do të arrijë kurrë në destinacionin e tij. Prandaj Federata Vatra dhe Shqipëria janë një e të pandarë. Nuk ka Shqipëri pa Vatër dhe nuk mund të ketë Vatër pa Shqipëri. Ndaj sot ne kemi të drejtën morale të bërtasim deri në kuk të qiellit. Jam shqiptar se jam vatran. Jam vatran se jam shqiptar. Rroft Vatra. Një institucioni ndoshta ndër më të reja që është ngritur në Shqipëri dhe shpresoj që t'japi ato rezultate që shumë nga vatranët presin. Është kryetari autoritetit për informimin mbi dokumentat e ish-sigurimit të shtetit në vitin 1944-1991. Janë vite
cilat kanë shkruar histori, por shumë nga këto histori kanë mbetur të pashkruara dhe unë shpresoj që Genta Sula të zbardhë disa nga detajet që mbeten për të parë në vazhdim. Faleminderit. Mirëmbrëma të gjithëve. Të dashur shqiptarë të Amerikës, dashur bashkëndetar. Dashur kryetar Dritan Mishtat, nderuar antar kryesisë Vatrës, nderuar përfaqësues të klerit. Ndihemi shumë të nderuar që jemi këtu bashkë me ju sot. Nga autoriteti Amun janë dhe 5 kolegë të vinë. Spari ju uroj gëzuar festën e pavarësisë, gëzuar festën e flamurit. Nga gjithë 106 vjetë që Shqipëria ka qenë e pavarur, pothuaj se gjysma e viteve ka qenë vite në diktaturë. Ne e di më mirë se kush do, që këtu kanë qenë vite të dimshme, dhe unë e di që shumë prej jush, ose familje tuaja kanë pasur episode të dimshme të përndjekjes komuniste, kanë pasur po ashtu episode të lartishme të një rezistence të pa kompromis me regjimin komunist antikomtar që u instalua. Shprehim solidaritetin me vimjet tuaja dhe të familjeve tuaja, shprehim njëkohësisht dhe krenarin për ato brinca, ato segmente të kësaj rezistence që akoma ka nevoj për të shkruar. U shikojmë historinë e Shqipërisë nga pavarësia e këtij. Jemi koshkjen që historia na shpërcjell në mënyrë të cunguar. Pse e them të cunguar? E them të cunguar sepse historiografia komuniste i ka fshehur shumë nga episodet e rëndësishme të ardhishme që nga pavarësia e këtij, dhe jo vetëm kaq, por ka fshehur dhe ka përballur historinë e shumë familjeve të nderuara ambasadore shqiptare. Prandaj sot në këtë festë të nderuar të pavarësisë, jam këtu për t'ju thënë që ne i qasemi dosjeve të ish sigurimit si antetar dhe si patriot. Dua të them me këtë, dua të them që ne jemi të vendosur që ta ngacmojmë sa më shumë procesin e një ndërgjegjësimi dhe reflektimi kombëtar për ta rishqyrtuar historinë, për t'i thënë të vërtetat ashtu siç janë, qoftë të familjeve të nderuara, qoftë personaliteteve të nderuara dhe qasjeve geostrategjike, politike, aleancave të gabuara që janë bërë në gjithë këto vite, për t'i thënë gjërat ashtu siç janë, për të shëruar sado pak disa plak dhe për të bënë në vend të vërtetat dhe historitë e patreguara. Pa dashur ta mbaj pesë të fest, dëshiroj ju them që ne do të jemi këtu me juve në një takim të gjatë, të organizuar nga Vatra, ditën e djelë, në orën 1 dhe në orën 4, jemi këtu si ekip dhe jemi gatshëm të përgjigjemi të gjitha pyetjeve dhe të ofrojmë të gjitha shërbimet që ne kemi për komunitetin tuaj. Atëherë po e mbyll me kaq, duke ju bërë dhe një herë festën për të riparë sërish për punë në orën 1 në këtë sallë këtu. Edhe një herë gëzuar festën e flamurit dhe qofshi gjithmonë shumë gjithë bashkë të bukur, me njëri tjetrin në këtë familje të madhe të Vatrave. Gëzuar. Dhe tani një përshëndetje shumë të shkurtër dhe speciale nga Time Kadriaj, e cila përpara se të jetë deputete në Parlamentin e Kosovës, ka qenë një mjeke gjatë kohës së luftës. Dhe miqërë pas saj, ne do të ftojmë grupin e valleve Roza Fatit, pranë në kishës zonja e Shkodrës, në ndrejtimin e koreografes Mjeshtre Madhe Angelina Nikës. Përshëndetje për gjithë, po e shfrytëzoj unë përshëndet në emën të kuvendit të Kosovës, në emën të qeverisë së Kosovës dhe gjithë ju shqiptarë të mbar globit, qoftë nga Kosova, nga Shqipëria, nga Malezi, nga Maqedonia, me auru festën më të rëndësishme kombëtare, festën e flamurit. Urime dhe gëzuar. Përgëzoj botën që për vitet e tëra Perun gjuhën, kulturën, po festoni në vendin mik të Kosovës. Shqiptarët kanë dy festa të rëndësishme. Është pavarësia e Shqipërisë dhe është pavarësia 17 shkurti që është pavarësia e Kosovës,
e cila pal gjakut të dëshmorëve, pal invalideve të luftës, pal ushtrisë lirimtare të Kosovës, ne sot po e gëzojmë këtë liri që e kemi. Zuar dhe festofshim gjithmonë sukseset e kombit shqiptar. Rrok populli shqiptar, rrok pavarësia Kosovës, rrok pavarësia Shqipërisë. Thank you.
zesta dhe pri të vresim sot ne me pesa pesa rana lavurit të kuq e zi e jami dhuri këtu këtu dhe ju olisat e gjatë, fushat e gjana me lune që ju kam dërmën, ditë e natë. Shindet janë shri rrallën si ma i malë, dhe kantare i malë shumë, mjeshtë i malë, Frederik Nocin, një dërëtër kite për Frederikun, edhe një për mua, për muzikët, dhe për qithë ju me i dërëtër kite për malë. Të një për ju, Frederik Nocin, dhe për shrive me brava për bashkë, Frederik. Do kisha të qirë të vinë të gjitha pajset dhe gratë e bukurate për një rëth të mamë, një valë shumë pare shumë valë. Të lojme një valë qame, të më kuqë.
në salo, që në qunë, more qunë, u shërën qunë. Mas ta pire ki, si të ta në salo. Kryetarin e dartë, Zotin Lek Mirakaj. Dhe bashkëpunëtorin tim të afërt, shefin e kabinetit të kryetarit, Zotin Pashko Camaj. Kush Pashko? Hajde mos e tha se jemi pa lejnë kryetarit. Ne kemi vendosur si pas traditës edhe të vitit shkuar të shpërndajmë disa certifikata. I lutem, më falni, kujtim Funiqi, please, i lutem qetësi. Do të shpërndajmë disa certifikata për vatranët të cilët kanë mbi 50 vjetë antarësi në vatër. Është një kohë gjatë dhe unë ndihem shumë mirë që si një brezi tjetër ka mundësi të t'japim të certifikata, t'inderojmë të figura dhe t'u bëjmë thirje që të qëndrojmë më pranë. Do doja që ftoja këtu një ikon të vatrës me banim në Michigan, të cili një e njëni pinjollë një familje të nderuar, djali një babaj të nderuar, heroik antikomunist, Zotin Kujtim Qafa. Kujtimi me gjithse me kufizime shëndetësore ka ardhur sot këtu. Vatra me rastin e 106 vjetorit të themelimit të saj dhe ditës pavarësisë shpall Zotin Kujtim Qafa, antar i përjetshëm i federatës, për antarësi të shkëlqyer për më shumë se 50 vjet, për qëndrim të denjë ndaj çështjes shqiptare dhe një shembull i qytetarit shqiptar amerikan, shpallur në New York 30 nëntor 2018. Dhe panem delit, zotëri kryeta, ju panem delit, zonja dhe zotëri vatran të dashur, shfridër i rrasin të uraj, 106 vjetorit, me shpres e dëshirë, që se bashkut, ta ndihmojmë vatrën, ta ndihmojmë dhe ta përkrahim kryetarin. Në Amerikë kanë gjetur Barack Obama
për 8 vjet. Unë jam reportimën, por unë votoj, popële e ka votuhe e unë e pajkrari. Nisoj edhe ditar mishën. Vatan e kanë votuar dhe duhet të pajkraj. Dhe me dëshirë të madhe, ju baj shtesë që s'ketë forë të ju ndaj, por të ju bashkoj drejtë rrugës e qëjtë për bashkimin e trore shqiptarë për shqiptin etnike. Gëduar, të rrushit. Unë si kryetar bashkë me kryesin e ka marur përgjegjësi, ne jemi familje e madhe, do të nderojmë disa figurat njohura, do të nderojmë edhe në të ardhme figurat njohura, prandaj do doja mirë kuptimin tuaj që ne do të vazhdojmë sërish të nderojmë antarët dhe mbështetësit tanë. Do doja të ftoja një antar të vjetër të Vatrës, një burr i nderuar me një pamje angjëllore, është edhe nga qyteti ime Elbasani, jemi bashkëqytetar, zotin Lumo Cumbu. Federata Pashqiptare Amerikës Vatra, me rastin 106 vjetorit të themelimit saj dhe ditës së pavarësisë, shpall zotin Lumo Cungu, antar të përjetshëm federatës për një antarësi për më shumë se 50 vjet. Faleminderit shumë për të gjithë. Well, I'm going to say it in English, guys. So let's go ahead and maybe you can, some of you understand it and others may not, but it's okay. I want to thank the committee and everyone here. This is one of the easiest things to get for Vatra. All you got to be is live long enough to get it. I also would like to let the parents know the reason I was able to do it so early in life is because my father took me with him in all of the meetings that we had in Vatra, and that's how he got me started in the beginning. And I would like to have the parents have do the same thing, get the children and get everybody involved for the growth of Vatra. And we also, on behalf of my father, and I thank him so much for it, he also has a book that is coming up over there, The Frashëri Song of Albania. He translated with his brother, Ali Cungu, and it's in English. And it's a great thing to have for the children. Thank you very much. Në qershor të vitit 2018, një vatran i nderuar mbushi 50 vjet antarësi. Ai u nda nga jeta disa muaj më vonë, por pavarësisht se pas vdekjes ne vendosëm që t'i japim certifikatën, dhe ky është nder për ne, të nderuarit vatran një ikon e qendres në qendresës antikomuniste, një burr i nderuar që kurse harroi Vatrën, zoti Mustaf Elezi. Ai nuk ndodhet sot mes nesh, por mërgimi, djali i tij ndodhet sot dhe ne na duket sikur Mustafa është mes nesh. Those of you who don't know, my dad passed away last month. If he was here, he would be incredibly humbled by this award. He gave a good chunk of his life to Albanian causes, whether it's Kosovo Republic, whether it's, you know, injustices in Albania. He was very involved in all these Albanian issues, and Vatra was very near and dear to his heart. So thank you so much. Shumë faleminderit për respekt që jeni marrë ti. Faleminderit.
I lutem qetësi edhe pak minuta. Në kohë vështira të vatrës, një grup i legalistëve vendosën të mbështesin vatrën sipas direktivës së të mbretit zor. Ne kemi sot mes nesh një antar të vjetër të federatës, një ikon të legalitetit, por edhe një burr shumë i nderuar. Ndrec Gjergji. Me personelin e vatrës, të nërëm pjesëmarrës, mirë mbrëmje, dhe të gjithëve ju uroj 28 nëntorin festën tonë kombëtare, e gëzofshim për shumë e shumë vjet. Sonte e ndoj e ndje i vetën të nërëm me këtë një njohje që vatra në drejton. Jam tepër i nderuar edhe dëshiroj me falënderim nga thelbi i zemrës kryesinë e votrës për këtë mirënjohje. Kjo është e dita mirënjohje që marr nga Federata Votra. Kam marrë edhe një kur votra ishte në administratorin e doktor Gjëmbushit. Këm pas morë një mirë njohjet veçan nga injerë Akim Karagjozi, kur ishte kryetari i Votrës. Kur erdha në Amerikë në vitin 1963, posa u stabilizova me një herë, duke ditë historinë dhe kontributin e Votrës që ka dhënë për Shqipërinë dhe për Shqiptarë, me një herë shpirtova dhe shkova e pata nerin të jemë antar i saj. Dhe prija soj dite e dhere imësot, me këto mundësinat e njët vogla, jam mundu me shrupi vatrën, me në shmeni dhe me dinjite, me përkushtim, ndonëse mundësinat e njët ekonomike nuk ka gjonë ashtu si kurse disa tjevet, por natë mundësinat e vogla si kom pas e kom shrupi me në shmeni. Pranoj këtë një njohje me knaqësi. Me të vërtet, unë nuk e meritoj, pse jam, nuk jam nështë i ati kalibri që meriton Deborata e ashtu, po unë e pranoj me gjithë zemër edhe i falënderoj të gjithë kryesin e Votrës në përshëndetje. Siguroj se po mos ta kishe meritu, nuk do ta kishim dhënë. Kemi edhe një figur tjetër nga Michigani. Ai nuk ndodhet mes nesh, donte të vinte, por mosha nuk e lejonte. Është zoti Vasel Ujkaj. Kryetari i degës Michigani do të vitë marri certifikatën për zotin Vasel Ujka, një vatran i vjetër dhe ikonë e vatrës në Michigan. Një serim, kishtim një dilemë, t'i quanim antar të përjetëshëm apo antar të përhershëm. Duke qënë se vatra do të rojë një tjetëve sa t'i kjo tokë, vendosëm t'i quanim antar të përjetëshëm. Në emër të DEGS Michiganit, ju uroj gëzuar 28 nëntorin. Falenderoj gjithë bashkëfuturët e mi që kanë qarkulluar, që kanë
drive për Michiganit për marrë në festur të tonë bashkë. Unë gjithashtu duat falenderoj dhe drejtan mishtën dhe kryesin që po bën një punë mjaft mrekullueshme edhe ne mbështesim fuqimisht. Kam edhe një letër që më gallon Vaseli, por do të janë për mos më zgjat shumë do të janë atë editorin që do ta votojë gazetën Dillin. Kemi edhe disa certifikata individuale. Disa nga kolegët anë Vatrës që janë këtu nuk e dinë që do të marrin një nderim nga Vatra. Disa e dinë, por me shumë mirë kuptim nuk kemi harruar asnjë, po kemi kohë për të nderuar gjithë. Federata Panshqiptare e Amerikës Vatra i shpreh mirënjohjen më të thellë zonjës Nazo Veliu për kontribut shkëlqyer në Federatën Panshqiptare Vatra dhe një qëndrim të denjë ndaj çështjes shqiptare. Të nderuar vatran, gëzuar ditën e flamurit. Sinqerisht unë sonde e ndi vetëm jo vetëm gëzuar, po tepër të vlerësuar. Dhe arsyeja është, nuk e dija që do të merrja këtë vlerësim nga ju. Kënaqësia e jashtëzakonshme që e marr në një ditë të shënuar siç është dita e pavarësisë së Shqipërisë, dhe kënaqësia më e madhe imja është se unë marr një vlerësim nga vëllezrit dhe motrat e gjakut tim. Faleminderit dhe qofshin gjithnjë kështu siç jemi. Së bashku e ngriçim flamurin edhe në çamëri, edhe pse dy ditë më parë qeveria greke dhe zagarët e tyre burgosën një djalë të ri se arriti ta ngrinte flamurin në çamëri. Kur kush nuk do ta bëj dot atë, nuk mbyllet shqiponja në kafaz. Duan apo s'duan ata, flamuri do të ngrihet në gjitha trojet shqiptare. Të rroj Shqipëria, rroj kombi shqiptar. Një bashkëpunëtor tjetër i palodhur i Vatrës. Ai nuk e di që do të marrë certifikat, por i ka shërbyer një ish kryetari të Vatrës në mënyrën më dinjitoze. Ne kemi pasur kryetar profesor Arshi Pipa, një figurë e kombit ton. Unë do të ftoja këtu zotin Marian Cubi. Për kontribut të shkëlqyer në federatën është me shumë rëndësi motivacioni i Marianit. Për kontribut të shkëlqyer në Federatën Panshqiptare të Amerikës Vatra. Për hapjen e Vatrës drejt vëllezërve shqiptar nga trojet etnike, si dhe për ndihmën dhe mbështetjen e pakufishme për ish kryetarin profesor Arshi Pipa. Shumë faleminderit zoti kryetar. Me respekt të madh e kam respektuar profesor Arshi Pipën, e kam pasur edhe bashkëpunëtor të ngushtë, kam pasur kështu i kam ndihmuar unë aty normalisht, por ai si kryetar ka ardhur shpesh nga Washingtoni në New York dhe unë jam ai që e kam prit dhe e kam përcjell dhe i kam ndihmuar për shumë gjëra. E kam respektuar si nacionalist, si shqiptar i jashtëzakonshëm dhe besoj se ka qenë dhe ka meritu e mirë njohje të jashtëzakonshme. Faleminderit shumë zotë kryetar. Kemi edhe disa antarë të këshillit dhe disa antarë të thjeshtë. Është një vatran i cili për arsyet e tia, me gjithë kufizimet e tia shëndetësore, kur nuk u lodh të vinë Vatrë. Gjithmonë ka qenë pranë Vatrës dhe unë jam prekur nga antarësia, nga shërbimi i tij në çdo moment. Kryesia vendosi që të jap një nderim dhe një mirënjohje të veçantë zotit Ung Gjombalaj.
atje. Sikur Zoti Gjergj dhe ta Bukedia me rektojnë, por si shpirë të kohën, në qenë vetranë, dhe dhe jenë vetranë, si në gjithë shqiptarët, si jetojnë New York, të rafinë, ta përkrajnë vatrë, dhe djelin, dhe vatrë shqipë në nxë, edhe në vitë të gjeneratë që vinë. Falënderit për mirë. Kryetarët e degëve të vatrës ka pasur një amanet familjar. Ka pasur një lidhje të fort me mitat frashëri. Dhe gjithmonë e kemi mbështetur. Unë do doja të ftoja këtu kryetarin e degës së vatrës për Queens, Zoti Skënder Murtezani. Federata Pashqiptare Amerikës Vatra i jep këtë mirënjohje Zotit Skënder Murtezani për kontribut të shkëlqyer në Federatën Pashqiptare të Amerikës Vatra për qëndrim të denj ndaj çështjes shqiptare dhe për kontributin e veçantë në nderimin e patriotit Mithat Frashëri. Gjilve, vatra ngell vatrë, nuk le nasloj fund të vend pa e ndërruar, pa e respektuar. Kjo ishte në njërë me bukur për kohën që ja falja kolosit më të të prashu, që kohën që ja falja vatrave të mi të dashu. Falëndejt shumë, kalosit bukur, rrimi pes. Kemi dhe një antar të fundit të këshillit dhe pastaj kemi disa antar të thjesht. I kërkojnë dhjesë për kohën. Një nga antarët tanë më të mirë të këshillit, shembullor, njëri i mirë i urtë me vizion, Zoti Ahmet Hoti, është kësav apo ka të shtjas? Ahmet! Ju përshëndes, falënderoj kryesinë, shifëmi në Shqipërinë e Digës, atë më shpejt inshallah. Do të vazhdojmë me nderimin e disa organizatave që na kanë mbështetur. Aktivitetet tona i ka pasqyruar në mënyrën më të plotë. Albanian Cancer, Zoti Edhe Meliu. Për rol parësor në informimin e diasporës shqiptare. Gëzuar festa e flamurit, gëzuar kjo ditë e shenjtë e pavarësisë sot, falenderoj shumë vatrën që kujton, vlerëson punën e kulturës shqiptare. Këtu e 21 vjet më parë, unë fillova me vatrën, me kishën katolike Zoja Shkodrës dhe me LDK-n e asaj kohe. Që më vjen keq që puna e LDK-s nuk po përmendet hiç gjatë këtyre viteve pas çlirimit. Kjo natë është me vërtet për mua, si drejtori i kulturës shqiptare, tepër e veçantë sepse e marr këtë vlerësim dhe i dha të shënuar dhe në këtë mas të madhe njerëzish shqiptarë që festojnë festën e pavarësisë. Zoti kryetar, falenderoj shumë për këtë nderë dhe kjo më bën që të jem shumë më afër akoma dhe jo vetëm më i përgjegjshëm, po më krijues në vatrën. Sukses. Gjithashtu Federata Vatra do donte të nderonte një nga organizatat më mbështetëse tona, e palëkundur gjithmonë, Shoqata Rrugova.
Jesu Lajqi, mbështetës individual për Zoti Kryetar, faleminderit. Faleminderit gjithëve. Urime dita pavarësisë, egzofshin të gjithë. Sa arë përmenim ditë të pavarësisë, më të harronë të përmenim burat të mëjtë kombin. Si smajtë që mali në dorë, i përmenim një gogë në Kosovë, që kontribuën shumë për të ditë të mëdhaja. Zua gjithëve, rovë kombi shqiptarë, rovë shri shtetë e bashkotë Amerikës. Faleminderit. Gjithashtu Vatra, për mbështetjen që ka treguar ndaj nesh dhe për një qëndrim të denjë ndaj çështës kombëtare, nderon Këshillin Shqiptaro-Amerikan me kryetar zotin Haxhi Tauti. Të nderuar Vatran, të nderuar Këshilli i Vatrës, të nderuar i kryetar, jam tepër tepër i nderuar dhe i respektuar, privilegjuar për në që më datë këtë një mirënjohje, edhe këtë vit, gëzuar dita e pavarësisë, gëzuar gjithë shqiptarëve anë e banë të ndonë. I faleminderit shumë. Organizata e fundit për sot është Open Hands Association me zotin Aleksander Nilaj, të cilët bëjnë një punë të mrekullueshme në ndihmë të njerëzve nevojë. Zoti Nilaj. Mirë mbrëmje, vëllezër dhe motra. Gëzuar festën e pavarësisë. Kjo është një mirë e madhë që më bërët mua sonde. Përna e falendoj shumë kryetarin bashkë në antarët e kursis të Votrës. Ti ish pranë Votrës, është një privilegj. Edhe të nërruesh prej Votrës në një ditë transishme, sikur ditën e pavarësis, është edhe një privilegj edhe ma i madhë. Kështu që do të mundohem të jetëm pranë Votrës, dhe e sa të jetëm zjarë. Të punosh me njerëzit që janë në nevojë është një knasi shpirtërore. Por, është edhe një detyrim që të paraqitesh para kombeve të ndryshme dhe përfaqëson shtetin tanë. Është një barë pak më e rëndë. Kështu që për vlerësimin tuaj shumë faleminderit. Zoti ju bekoft. Dhe së fundi, dhe së fundi disa vlerësime individuale. Një nga historitë më të padëgjuara të arratisjes nga regjimi komunist, nga shpëtimi e atij ferri. Jo vetëm sakrifica njerëzore, por është rast ndoshta i rrallë. Përveç familjes, kanë marrë kur janë arratisur dhe 150 kopë bakti. Pra as baktit nuk donin të linin të vuanin në sistemin komunist. Një mbështetës i fortë i Vatrës, një burrë dhe një familje nderuar. I jepet kjo mirënjohje zotit Maresh Mërnaçaj, një familje dhe fis shumë i respektuar. Për gjitha punët dhe gjithë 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 dhe gjith
ashtu si duhet. Të gjithë kanë qefë e dëshirojnë, dojnë e lehme pas me pjesëmore dhe në një këtë organizatë, kësë mave, kësë blefshme, që është do edhe nera e Komit e nera e Shqipënis, edhe nera e gjithë atyre që janë në gjithë që për Komin edhe. Në falem e nërës. Do ftoj një mbështetës të Federatës Panshqiptare Vatra, nuk është antar i Vatrës, një individ me një qëndrim të qartë, kombëtar, dhe ajo për cilin unë e kam respektuar i pa kompromis në bindjet e tija. Ne kemi vendosur sot të nderojmë Zotin Plumb Lamaj, ishi burgosur politik, për qëndrimin e dej dhe të palëkundur për shërbestarin e kombit Mithat Frashëri. Nderuar zoti kryetar, nderuar bashkëqytetarë. Është privilegj për mua sot, sepse unë nuk jam antar i Vatrës, sepse unë nuk jam antar i asnjë shoqate, organizate apo partie, të pranoj këtë vlerësim në organizata më e vjetër në komunitetin shqiptar, me aq gjurmë dhe vlera shpirtërore, morale e kombëtare. Sot, në këtë ditë të bekuar, pavarësisht, është një privilegj për mua që unë pranoj këtë vlerësim nga organizata e Vatrës. Dhe më vjen mirë që gjatë gjithë aktivitetit tim në shërbim të çështjes kombëtare shqiptare, sidomos në vitet e fundit, unë kam pasur jo vetëm për krahin e Vatrës, por dhe pjesëmarrjen e saj direkt në aktivitetet tona, në akademitë tona. Ishte Vatra që më në fund me Zotin Mishto, me kryesin e saj, me Vatrat e ndershëm, që bëndë një orë figurën e Mithat Frashit, edhe pse estrat e ti gjithëshin disa minuta larë këtu, në kjo hotel që njemi më ledhë sonde. Dhe kur të gjithë, e kishim haruar dhe përbaltur. Ishte Vatra, ishte kryetari Mishto, ishte Vatrat e ndershëm, ata që më përkranë mua, ti të regojë botës shqiptare, heroin e burgjeve antikomuniste, heroin dhe spacit të qapës të bari, me të cilët ne i qëndruan për balë pishës komuniste. Ishte Vatra, ishte Zotë Mishto, ishte Vatran e ndershëm, ata që na përkran për të ndëruar dëshmorët e balit kombëtar, ata që i vun pushë të fashizmit dhe dhanë jetën e tyre për Shqipërinë etnike. Ishte Vatra ajo që nderoi Musina Kokanarin, zhandarkën shqiptare. Unë, si kundër thashe më parë, nuk jam antar i asnjë shoqate, partie, apo organizate. Unë jam krijues, jam ushtar i Shqipërisë etnike. Dhe sot, në këtë ditë të bekuar të pavarësisë, unë si krijues do të recitoj disa vargje për të nderuar sot dëshmorë, ata që dhanë jetën për Shqipërinë dhe mbrojtjen etnike. 100 vjet u pre pema e lirisë, porrënjët e Komit ishin të thella. Ato njomeshin me gjatë martirësh, Filiza, buronte e Kosova në Breza. 100 vjet u pre flamuri, me mijë Rafika u coptua. Jo, nuk di shota Galica, Marie Shlaku, Shaban, Pëllusha. 100 vjet luftoi Kosova, kur nuk u dorëzua shqiptari, jehojnë trojët e Shqipërisë etnike, të qofshin falë, familia, Jashari. Sot, nga kërën përsheva martire, sytë e përmaluar kërkojnë prumu nën, po të roket ora e racës i lire, ku shërbur të grijën në këmë. Në falemderit. Jemi drejt fundit, edhe 2 minuta, po familje madhe ka shumë detyrime tani, ju e dini. Do doja të ftoja një vatran tjetër të nderuar, Zotin Gjeto i Vezaj.
një mbështetës i ndryshimeve demokratike në Shqipëri. I japim, i shprehim i njohjen tonë për gjithë kontributin e tij për zhvillimin demokratik në Shqipëri. Zonja dhe zotëri, qytetarë të nderuar, lirik të nderuar, matran të nderuar, nderuar i kryetarë të nderuar, dhe të gjithë ju të pranishme që jeni pjesë të bëse për familjes së madhe kombëtare. Urime dhe gëzuar këtë natë madhore. I 106 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë dhe titën e flamurit. Ju uroj nga zemra që të ardhmes së shpejti të bëjmë një festë të përgjithshme në një Shqipëri etnike mbarë kombëtare me një flamur. Andaj, unë këtë se kam pritë privatës për thëmë vërtetën, për shteti shqiptarë vetë së kujtuar për këtë, po prapë se prapë jam mirë njohës për punën dhe me prëntuaj. Që kemi marë një falem të rrime dhe shtetit, për jam të të kamar vatë të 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 Doa të rokitje dhe fort për një mik tonin i cili do të vi tani. Një dashamirës i artit, i kulturës, i veçantë, mbështetës dhe patriot i nderuar, Zoti Dem Balidemaj. Artistë të tanë, që me këngët kanë gritur peshë zemrat e shqiptarëve, kjo është Dem Balidemaj, dhe ne jemi shumë mirë njohës. Edhe për të veshë o veshë si artistë? Je, për atë një më gjithë si veshë me kuqezi. Mirë mrama bashkëdhetarë, motra dhe vlazër, të ri, student intelektual, patriot, ishtë përgosit edhe politikë të usit dhe gjova, dëvujtun, sonte nuk foli se s'jom intelektual, a s'jom maratorë. As nuk jom studiu si vatërës. 50 vjeti ku mush në Amerikë me 18 në ndohë. I kom takue vatrante vjetër, a momentin e tyne. E kom në shpirtën zemër vatërën, por nuk jom jahtë me vëvojt për vatërën, po voli sonte mes intelektualve, mes dzansve, studentve, edhe djemve të shkolluar së institucionet amerikane si erdi koha për neve për të punojnë për svarit se kemi qenë shumë dvojtun. 50 vjetë të myllun kemi qenë se e majmen une, vetë. I uroj natën e flamurit gëzimin majma i kombit ton që në bashkon ku do jemi me një gjumë, me një kulturë, me zemër të plotë në gjithë botën shqiptare. Ta gëzojnë të gjithë kudo që janë. Në qamërinë në Kosovë të bashkuar me një zemër, jo për emën, po me zemër. Ju uroj për zemërtësisht të gjithëve edhe urime. Ju faleminderit. Kemi edhe 4 antarë të thjeshtë të Vatrës, sepse aty ynë Fanoli ka thonë që Vatra nuk e mbajnë drejtuesit e saj, po e mbajnë antarësia. Janë zotërit Ilir Spada, Nain Gjeleshi, Arif Mata, dhe zoti Shpëtim Dreu. Do doja së fundi, ne kemi shumë zonjat nderuara dhe kjo është vërtet e fundit. Kemi vendosur të nderojmë dy persona, dy zonja të nderuara. Njëra është një vajzë e re,
është mosha jonë, e cila ka 5000, ka një familje shëmbullore, ka një bashort shëmbullor dhe jep mbështetjen e saj të plot për familjen e saj, për kishën ku bën pjesë, për Federatën Vatra. Dhe kjo është zonja Merushe Lumaj, e cila nuk e di. Për kontribut të shkëlqyer në Federatën Pan-Shqiptare Vatra dhe shëmbull i nënës së familjes shqiptare. Zemra, në fakt këtë dedikoj nanave shqiptare që kanë vujt shumë, kanë vujt për bukën e gojës dhe i pavritëm me shumë dashuri dhe ato e meritojnë në njohjen. Falenderit, Zuar Festën, Kalushi Bukur. Dhe së fundi, ne kemi vendosur të nderojmë një zonjë e cila nuk jeton më. Ajo ka pasur një bashkëshort zemër e cilit vetëm mirësi mbante, i dashur me të gjithë, i qeshur, këngëtar, antikomunist, një mbështetës i Federatës Vatra. Por gruaja e këtij zotërie ka qenë shumë herë më e mirë se sa burri i saj. Ajo arriti të rris në kushte të vështira fëmijë shëmbullor. Ata nuk e dinë që ne do të nderojmë nënën e tyre të ndjerë sot. Dhe Federata Pan-Shqiptare Vatra e nderon si një shembull të nënës shqiptare dhe unë personalisht, kryesia dhe gjithë, përulemi me respektin më të thellë për zonjën Zylfie Drishti. Shqipe, në kërrit në Amerik, me mësu kulturën, gjuhen, respektin familjar. Baba jem Bari Drishti, ka ba disa vjetë në përshko, dhe nana ka kenë, aja që nga ka majtë afer, nga ka prunë Shqipni, kena ndërtu shpinë Shqipni, edhe prap i Shqipni shkojmë çdo vjet. Se nana nuk bëhet kur, edhe jam i si fije pa fjallë. Thank you very much. Shumë falemderit, kja është një njerim një zëkonisht madhe për nanën tonë, familjen tonë, edhe ju falemderoj gjithë, edhe bini shmit në për ta kulturat se janë gjaja që nga manë afer. That's all I can say. Bring your kids, teach the culture and keep everybody together. Thank you. Good information. Have a print with me.
fillon të një vjetë për para, në Vlorë, me që kemi edhe këtë shëqas prasgudu me politikë dhe në atë kohë kur kam nukët kam, po ju garantej si kam pas pakten vëtë spihuna mrapa. Me patë se qëfar lëjizje, dhe për në gjasi ka mujtë me mandala e sistema ka në zoni si me kalan zoti. Po ju përshëtas me këtë kam, si i përket të amën kësaj natë e sotë. Boy.